Të dashur vëllezër dhe motra, feja islame është bazuar në dituri. Ajo e sheh diturinë si armën më të fortë, me anë të së cilës janë të pajisur njerëzit nga Allahu Xhelleshanuhu për të qenë të suksesshëm si në këtë botë dhe në botën tjetër. Allahu Xhelleshanuhu thot në Kur'anin famëlart: "Thuaj, a janë të barabartë ata që dinë me ata që nuk dinë?" Po, vetëm të Zotit e mendjes marrin mësim. I pari ajet që i zbriti të dërguarit të Allahut alayhi salatu wassalam është ai që shenjtëron diturinë dhe vlerëson lapsin e leximit. Dhe siç dihet, ajeti i parë Iqra bismi rabbikal ladhi khalaq. Lexo me emrin e Zotit që krijoi gjithçka. Në një tjetër hadith tregohet vlera e dietarit kundrejt individëve të tjerë. Thot profeti alayhi salatu wassalam, kush ndjek një rrugë duke kërkuar diturinë, Allahu do t'ia lehtësojë atij rrugën për në xhennet. Engjëjt lëshojnë flatrat e tyre për kërkuesin e diturisë. Dhe këto e bëjnë nga kënaqësia për shkak të veprimit të tij. Për dietarin kërkojnë falje çfarë ka në qiell dhe në tokë, madje edhe peshqit në ujë. Vlera e dietarit ndaj adhuruesit të thjeshtë të Allahut është si vlera e hënës ndaj planeteve të tjera. Dietarët janë trashëgimtarë të profetëve. Profetët nuk kanë lënë për trashëgimi as arë, as argjend, por kanë lënë diturinë. Kush kapet pas saj, është kapur tek gjëja e duhur. Aliu radiallahu anhu thot: "Dituria është më e vlefshme se pasuria. Dituria të ruan, ndërsa pasurin duhet të ruash. Dituria është gjykatës, ndërsa pasuria është e gjykuar. Mbledhësit e pasuris kanë vdekur, ndërsa mbledhësit e dituris besin gjithmonë. Sytë e tyre mungojnë, ndërsa personaliteti tyre ronë në zemrët e njerëzve." Vëllezër dhe motra, synimi kryesor i dituris është afrimi me Allahun Xhelleshanuhu. Ajo asesi nuk fitohet vetëm për kënaqësinë e mendjes dhe të shqisave, por që të lidhet ngusht me vlerat dhe synimet përkatëse. Nuk duhet harruar se një nga qëllimet kryesore të përvetësimit të diturive është edhe sigurimi i të mirave materiale të kësaj bote, por asnjëherë përdorimi i tyre për qëllime shkatëruese, krenarie e veprimesh të paturshme. Synim tjetër i pajisjes së njeriu me dituri është edhe sigurimi i lirisë, i nderit, i triumfit të së vërtetës, i drejtësisë, por nuk duhet në asnjë mënyrë që të sigurohet fuqia për të sunduar padrejtësisht mbi tjerët. Nuk ka dyshim se dituria është e pafundme, sikurse të pakufishme janë edhe fushat e studimit të saj. Por dihet se edhe jeta e njeriu ka caqet e saj. Prandaj lind pyetja se çfarë diturie duhet të marrë njeriu, çfarë lloj diturie duhet të marrë ai? Diturinë mund ta ndajmë në dy grupe kryesore: dituri themelore ose jetike, që duhet t'i përvetësoj secili me qëllim që të plotësoj në radhë të parë misionin e tij si njeri dhe t'i kryej detyrat e muslimanit. Dhe gjithashtu grupi i dytë, diturit profesionale që i duhen njeriu për të siguruar jetesën. Në lidhje me fitimin e diturive, duhet patur parasysh se ajo nuk është monopol personal i askujt, duke përfshirë klerikët, dietarët, ulemat, mendimtarët e intelektualët. Por nuk duhet harruar se jo çdo kush mund të flasë në lidhje apo mund të jap një gjykim në lidhje me një çështje të caktuar nëse nuk është i aftë apo profesionalist i asaj fushë. Përpjekja për të pajisur me dituri duhet të vazhdojë gjë në varr. Dhe njeriu në asnjë mënyrë nuk duhet ta konsideroj të përfunduar atë me marrjen e një diplome. Çdo musliman patjetër duhet të pajiset me dituritë përkatëse të një profesioni me qëllim që të sigurojë jetesën e vet të familjes. Me sa më shumë profesione e dituri të pajiset njeriu, aq më të mëdha bëhen edhe pavarësia edhe liria e tij. Duhet theksuar se në përpjekjet që do të bëhen për të fituar dituri me qëllim zotërimin e teknologjive të ndryshme, është e domosdoshme mbështetja në parimin e të lejuarës dhe jo të ndaluarës. Arsimimi i njerëzve dhe hartimi e zbatimi i strategjive
që kanë për qëllim krijimin e një jetese të mirë, më të drejtë, më të sigurt në botë, sidomos për brezat e ardhshëm, mund të cilësohet si detyrë e rëndësishme për bashkësinë e muslimanëve. Kështu që, po nuk i arsimuam, po nuk i edukuam, sidomos fëmijët tanë, të gjithë ne do të jemi përgjegjës për para Allahu Xhella Xhelalu. Sepse detyrë nuk është vetëm mbledhja e fakteve dhe përpunimi teorive, por edhe zhvillimi i saj në të gjitha instancat, duke filluar secili në veten e tij, fillimisht në familje dhe kështu me radhë. Pra, duke mësuar veten dhe pasardhësit tan, përgatisim gjithashtu për njerëzimin të mira, si shpirtërore, ashtu dhe materiale. Allahu Xhella Xhelaluhu na i mundsof që të jemi gjithmonë kërkues të diturisë, gjerë në fund të jetëve tona, dhe me që jemi në vigjilje të vitit të ri shkollor, pra fillon javën e ardhshme, ne i urojmë të gjithë studentëve dhe arsimtarve një vit të mbarë plot sukses, dhe inshallah qofshin bartës të diturive gjerë në fund të jetës së tyre. Amin.